Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, el ulama'u warathatul anbiya. Dietarët janë trashëgimtar të pejgamberëve. Për arsye se pejgamberët Allahu xhallahu ala nuk kanë lënë pasuri trashëgim. Nuk kanë lënë pasuri të kësaj bote, nuk kanë lënë pasuri materiale, nuk kanë lënë para, nuk kanë lënë shtëpi, por kanë lënë dijen, kanë lënë fen, dhe ata të cilët pasojnë rrugën e Muhamedit alayhi salatu wassalam, ata të cilët përvetsojnë njohuritë fetare. Ata janë njerëz që mundohen që nëpërmjet kësaj të marrin edhe privilegjin, të marrin edhe pozitën e trashëgimtarit të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Për arsye se ai që merr këtë pozitë ose ai që fiton këtë nder, nuk ka nder më të madh për të se sa ky. Por nuk janë sigurisht vetëm shpërblimet, nuk janë vetëm se them ato mirësit që kanë motivuar besimtarin për të kërkuar dijen. Janë po kështu edhe ata urdhrat, nëse mund të quajnë në mënyrë indirekte, që kanë përcaktuar atë sfondin e ummetit Muhamedit alayhi salatu wassalam. Si ummet që ka për mision dijen, nga se Allahu xhallahu ala fenë e Muhamedit alayhi salatu wassalam, misionin e Muhamedit alayhi salatu wassalam e ka hapur pikërisht me fjalën Iqra, lexo. Qeles i kësaj feje, qeles i këtij misioni është fjala lexo. Dhe ne kur të lexojmë, ne kur të mësojmë, ne kur të përvetsojmë dituri dhe t'u kumtojmë të tjerëve, atëherë ne kemi kumtuar mesazhin islam, ne kemi çuar amanetin e ngarkuar në vend, ne kemi dëshmuar praktikisht se jemi pasues të Muhamedit alayhi salatu wassalam, pasues të sinqertë të tij, dhe kësaj besimtarët janë munduar që në një farë forme të kryen edhe detyrën, edhe obligimin, edhe barën të cilën e kanë si një ummet i cili lexon, një ummet i cili ka për mision dijen dhe para së gjithash dijen për Allahun te bareke wa taala.